Mishë të emisionit Familja Ime, përshëndetje. Sot këtë emision kemi vendosur të kushtojmë atyre që presin të bëhen nëna, pra grave shtatzëna. Konkretisht të njoftojmë më shumë rreth ushtrimeve fizike që duhet të bëhen gjatë shtatzënis. Të ushtrohesh gjatë këtyre muajve i bën mirë fëmijës edhe nënës. Nuk bëhet fjalë vetëm për ecje apo ushtrime të thjeshta, por aktivitet i mirë fillt sportiv. Por duhet pasur kujdes, jo çdo kush dhe pa kurfar limiti. Nga shumë specialist është vlerësuar se gratë që kryen aktivitete gjatë shtatzënisë, gjithmonë nën kontrollin e mjekut, ndihmojnë veten e tyre, por edhe shëndetin e fëmijës në të ardhmen, si për shembull që ai të mos e vuaj presionin e lartë të gjakut. Për të folur më shumë rreth kësaj teme, ne të ftuar në studio kemi Drita Kabashi, ginekologe, Geta Beqa, profesoreshë dhe trajnere fitnesi, si dhe Art Bresha, shpati nën. Po ashtu si zakonisht do t'i shohim edhe storjet e përgatitura nga kolegët e mia gazetare Malinda Llapashtica dhe Agnes Ademaj. Por fillimisht para se të nisim bisedën në studio, e shohim rubrikën e këshillave nga shoqata e mamive. Përshëndetje, tema ime për sot është ushqyeshmëria me gji. Është e rëndësishme që të merrni vendim për ushqyerjen e bebes me gji para se të lindë, sepse aftësia e gjenjeve për të prodhuar qumësht zvoglohet pas stimulimin e gjedhanjes më njëherë pas lindjes së bebes. Me vendimin e marrë për ushqyerjen e bebes me gji, ju vetë se i keni dhënë mundësi bebes për fillimin e jetës. Pas lindjes, kontakti lëkur me lëkur i jep ngrohtësi bebes, po ashtu i njëjti kontakt ndihmon në prodhimin e hershëm të qumshtit. Qumshti i parë është si lëng i trash dhe i verë dhe quhet kulloshtër. Asesi nuk duhet humbur kulloshtrën për arsye sepse është i pasur me proteina dhe kripra minerale dhe është i dobishëm për fëmijët. Qumshti i dytë ose i tranzicionit shfaqet rreth ditës së 34, ky qumsht merr pamje më të qartë dhe ky qumsht përmban më shumë sheqerna, të cilat janë të domosdoshme për rritjen e indeve cerebrale, po ashtu përmbajnë dhe yndyrna që shërbejnë si burim energjie. Qumshti përfundimtar shfaqet rreth ditës së 10 dhe ky qumësht është më i lëngshëm dhe më shije më të ëmbël. Pamja e holle këtij qumshti nuk duhet i shtyjë nëna të mendojnë se qumshti i tyre është i paushqyeshëm. Qumshti i gjirit përmban të gjitha elementet e nevojshme në sasi, cilësi dhe është i tretshëm. Sipas rekomandimit global të shëndetit publik, foshnja duhet të ushqehet me gji ekskluzivisht rreth 6 muajve të parë të jetës për të arritur zhvillimin dhe shëndetin optimal. Foshnja duhet të ushqehet me gji aq shpesh dhe aq gjatë sa ai dëshiron. Sa më shumë që të ushqehet foshnja me qumsht gjiri, aq më shumë qumsht do të prodhohet. Të ushqyerit me qumsht gjiri ndihmon foshnjën rreth sëmundjeve të ndryshme, po ashtu krijon lidhjen e fortë emocionale mes nënës dhe foshnjës. Të ushqyerit me qumsht gjiri është ushqimi më optimal dhe i plotëson të gjitha nevojat për rritjen dhe zhvillimin e fëmijës, duke mos pasur nevojë për ushqim shtes rreth 6 muajve të parë të jetës. Në raste kur nëna nuk ka mundësi të ushqejë foshnjën me gji, duhet ta ushqejë me lugë dhe me gotë të pastër. E vetmja pengesë e cila shfaqet gjatë gjedhënjes në të fëmijës është furnizimi i ushqimit në mënyrë jo adekuate apo një infeksion i thithave të gjirit reflekton tek bebet. Është e jashtëzakonshme për një nënë e cila nuk ka mundësi të prodhoj qumsht gjiri vetëm atëherë kur nuk është duke ushqyer në mënyrë adekuate apo të mjaftueshme. Është mirë që t'i provoni të gjitha pozitat e gjithënjës dhe t'a gjeni pozitën e mirë për foshnjën dhe vetën tuaj. Të ushqyerit me gji është i mirë për nënat, po atësa dhe për fëmijet, për arsye sepse nuk ka nevojë që shishet të sterilizohen apo të blet ushqim qumsht pluhur. Për parësia qumshtit të gjirit është sepse është i gatshëm në çdo kohë dhe është falas. Ushqimi i mirë për të gjitha bebat është ushqimi i gjirit. Dhe prindrit e dëshirojnë më të mirën për fëmijën e tyre dhe qumshti i parë dhe më i miri është qumshti i gjirit. Kjo ishte këshilla ime për sot, shihemi këshillave të tjera. Ushtrimet gjatë shtatzënisë për shumë kohë mund të duken çudi, por studimet të shumta kanë treguar se noti, shëtitjet në artë pastër dhe palestra janë domosdoshmëri për gratë shtatzëna. Por kjo gjithmonë duhet të bëhet nën kontrollën e mjekut, pra ginekologut të tyre. Arbresh, ti ke 6 muaj që ke sjell një jetë fajzën,
gjatë këtyre muajve, sa ke qenë shtatë zënë, përveç se ke punuar, do me thonë, po thuj se deri në muajnë e nënë, apo edhe atë në teren, je marë edhe me ndonjë aktivitet tjetër fizik? Po, e dona, do me thonë gjatë nëntë muajve të shtatë zanis, unë gjithmonë kam qenë aktive, kjo falë dhe angazhimi tim që punoj si gazetare, po të njëjtë në ko, pos tre muajve të parë që normalisht me rekomandimin e doktoreshës se cila ka përcjell shtatë zanin time, nuk jam marrë me ndonjë aktivitet fizik, le themi ushtrime, por me punë normalisht që po, pastaj pas muajt të tretë, po, kam fillu me aktivitete fizike, normalisht me ushtrime shumë të lejta, jo diçka që do të mund ta rrezikon të shëndetin tim, po edhe të bebit. Kryesisht kanë qenë ecjet në ajër të pastër, po, ashtu siç e përmend edhe ti, ka qenë diçka që unë e kam preferu mjaft shumë. Pos ditëve, 5 ditëve të punës, domethënë që kam qenë në teren në përgjithë Kosovën, zakonisht edhe vikendeve e kam preferu që të dalë në shëtitje. Pos kësaj, unë kam ushtruar edhe yoga. Le të themi nuk është që kam bë fitness, dikund ose që jam konsultu me ndoj trajner fitnessit, po thjesht interneti ditëve të sotme ta mundëson që ti të eksplorosh edhe të marrësh informacion të bollshëm. Edhe kështu, unë kam shfrytzu internetin, këto benefit. Po, keni marrë për internetit, do me thona janë të ndame ushtrimet për se cilin muaj, për yoga është fjalla, apo janë përgjithsi? Sa kam ullim të unë, po janë të ndame për pjesën filestare, do më thënë, të shtatë zanis, më ndeje dhe për pjesën e fundit, do më thënë për mujtë e fundit. Unë zakonisht prej mujtë 4 kam fillu yoga, jo gjdo ditë, 3 herë një javë kam ushtru. Në shtëpi? Po, në shtëpi. Normalisht jam konsultua dhe me doktoreshën, më ka thënë që po mundesh, pasi që ke një shtatë zani të mirë edhe po shkon gjithë shka në regullë, mundesh ta aplikosh. Nuk kanë qenë, do të thotë, ushtrime shumë të rënda, po ka qenë diçka e lehtë që më kanë bo mundi mu mirë personalisht, po të njëjtën kohë edhe bebin. Po besoj në bazë të lëvizjeve ose në bazë të mënyrës si ka reagu bebin gjatë ushtrimeve ose aplikimit jogas, po mendoj që ka qenë diçka e mirë, si për mua ashtu edhe për ta. Po, doktore, çfarë mendon për këto hapa që i ka marrë Arbresha, do me thonë për 3 muajt e parë jo, më pas me yoga, dhe ato për internetit? Shumë pozitive, si edhe ta dhe edone do thotë, punimi shkencore kanë tregu që në realitet aktivitetet fizike edhe marja me sportet të ndryshme, gjatë shtazenis janë shumë pozitive. Janë pozitive për disa arsye. Nja do të dalojnë për shumë se ka gjimnastika ose ushtrimet e veçanta të cilat i pregaditin muskujt e pelvikut për një proces të lindjes, sa matë letë dhe sa matë kolajshën të ima sisoj, dërsa edhe janë ushtrimet si përshamo si që është yoga, ose si që përshamo në shnoti, ose si që përshamo janë shëtitjet, ose pilatisit, se cilat janë të lejume, edhe cilat e pregaditin organismin edhe do tëtë edhe aktivizon muskujt e posaqëm, grupët e posaqëm, përshamo cilat duhen për procesin e lingjes. Duhet të dalojmë, do tëtë ushtrimet, kuptohet që do të bëhen në kontrolin ose të mjekut, ose të mamive si që bëhat për shamon përëndin, po ose personave të cilat jenë dedikun për këto të ushtrime. Nuk është e domës doshme të temi që si cila non shtatë zane, ti ba gjitha ushtrimet, ose dalonet që tis për shamon ka 2 orë dikun, ose na për malë, ose na për vendet tjera, të cilat mund të jenë damshme për edhe për nonës i shtatë zane, po gjithashtu mund të jenë të damshme edhe për foshtë. Kohën e sajtë saktuar të ushtimeve. Si do mos 3 mujtë e parë, ashtu si ka barë mënisha, do të të janë diso aktivitetet që janë matë leta, ku do të të organizmi ende onsh në të pregaditjen ose ende njoftohet me procesin e shtazanis, për qëfar asyje, se gja shtazanis ndryshon një përmbajtje e hormoneve edhe lirohen disa hormonet e cilat do të të edhe bajnë një ngarkes edhe të muskujve, edhe të njëjeve, edhe të eshtrave. Ashtu që të pjesë në asigjën e kolok, duhet të adime dhe të informojnë gra shtazane, që nuk është e domosdoshme, do të të i bojnë disë ushtrime që janë matrona, si të arbrisha me ushtrime lita, do të janë pozitive. Pas tre mujtë, pas tre mujorit e parë, janë ushtrime tjera,
ose sporte tjera, të cilat janë të lejushme gjatë shtazanis. Na bisedum edhe pak më herët, do ta cekmi që shtazania nuk është smundje. Po, është një gjendje si tjetër, sigurisht, si e marrin disa shtazana ndoshta, është një gjendje tjetër organizmit, po, për shkak ndryshimeve hormonale, për shkak ndryshimeve që ndodhin në organizëm, ngarkohet zemra, tensioni mund të ngritet etj. Mirë po do thotë, mos ta marrni shtazanisin e smundje, po përkundrazi është një gjendje tjetër organizmit edhe aktivitetet sportive, aktivitetet do thotë edhe ushtrimet e ndryshme, jo që janë dëmshme, aty ku ne si ginekolog e lejojmë, kuptohet, po veç ka janë të mira. Po, a Gjeta, çfarë mendon ti, a mund të fillojmë me aktivitetet fizike, me ushtrime, me palestër, edhe nëse më parë kemi qenë jo aktiv? Unë duha të aciki që nëse një non është shtazane, apo planifikon të mbetit shtazane, është mirë të pregadit vetën nëse është mbi peshë, të kujdeset që të bjen në peshë normale, sepse ka me letë të dërgoj procesin dherim fund. Mm-hmm. Për shembull, unë kam pas shumë raste kur më kanë thënë që jam shtazane dhe duhet të filloj fitnessin me një herë. Dhe kam ndërhy që ato munden me fillu fitnessin, po me disa ushtrime shumë të leta deri në muajin e tretë. Mm-hmm. Pastaj gradualisht normal që fillon edhe ajo ndjet më mirë dhe ta vazhdoj procesin deri në fund. Po tu e di që ajo më së pari i lejohet nga ginekologu, mm-hmm. pastaj ajo që ndjehet mirë gjatë krejt procesit të saj, sepse që tha doktoresha janë të ritmet e zemrës, mundit temperatura e trupi, dhe me thonë ndryshan normal, po të e pas parasysh edhe të vetja që tri lindje, dhe me thonë nuk jam dalë me fitness, atëherë ja kam dalë mirë. Ti gjatë tre lindjeve, dhe me thonë, prej fillimit të shtazanis, dhe në fund je marrë me fitness, apo? Po, ke pas kujdes në fillim? Nuk kam dalë asë një aktivitet, sepse kam qenë e pregaditur të bëja të. Sigurisht, po. Dhe me thonë, dalën nëse ti je... Likon, po, nëse ti je aktive, dhe me thonë, nuk ndalën asë një aktivitet. Nëse ti ke qenë pasive dhe fillan në shtazanit të merresh me ndonjë aktivitet, atëherë duhet me pas kujdes sepse nuk është trupit i përgatitur për sportet e tilla. Mirë po yoga, dhe me thonë, është një proces i cili është me i letë për të gjitha vajzat e cilat nuk kanë bërë asnjëherë ndonjë aktivitet. Ecit natyrë, së paku në lagje munden me dalë, mirë po mos të ndalen sepse i ndihmon shumë edhe pas lindjes. Po, kemi raste kur shohim shumë shtatzëna në përbot që janë, sidomos ata që miren me sport ose me bodybuilding, është njëra prej tyre që kanë kritiku tash në fund që në muajin e 9 të shtatzanis kanë ngrit pesha dhe në fund e ka lindë një fëmijë shumë të shëndetshëm. Çfarë mendoni? Ajo është e vërtetë, mirë po shumë mirë tha Genta që në varë si shpe asone se si është i pregatitur në organizmi. Nëse une dhe më thonë gjithmonë jam marrë me sport, sikur Gjenta që marrë dhe më thonë ka ushtru fitness gjithmonë. Edhe tashti ajo lirish mundet me vazhdu këtë proces. Edhe ngritjen e peshave. Edhe ngritjen, jo gjitha. Kuptohet që do të thotë na duhet, si ginekolog duhet me përcjell për shembull procesin e shtazanis. Nëse për shembull, na e shohim me gjashtë shtazanis që nënës i ngritet tensioni, kuptohet që unë duhet me thonë që jo, do të thonë disa aktivitete të lehta fizike, po, ecjet për shembull natyrë ose një natë i cili është shumë i dobishëm, për fat keq Kosovë pak mundësi kemi të mirimi me natë. Mirë po për shkakun nëse një nën, do të thonë që është rrezikuar e ka ose për shkakun i paraqitjes mundja sheqeri gjatë shtazanis. Kuptohet që unë asaj duhet të thonë që jo vetëm me bodybuilding ose me pjeshtron më marr, po përkundrazi të thotë të mirët me sportet e cilat nuk e ngarkojnë organizmin asisoj që ajo ta rrezikojë shëndetin e vet, për shkakun ti bën sheqeri aq poshtë ose për shkakun ti ngritet tensioni aq lart. Nëse një puls gjenta sigurisht e di, domethënë nëse gjatë ushtrimeve, pulsi i një shtatzanës nuk duhet të jetë më lart se 130 deri 140 trohunat për shkakun për një minutë. Kto duhet ta dim gjithë për shkakun. Nuk mundem unë të them, po ti duhesh më marr me një mënyrë me një sport, mm-hmm. do duhesh më bë ushtrime ose me pas aktivitete fizike, edhe më mandena më ndal me frymë dhe mos me shumë më marr frymë. Ma, do thotë, kto duhet të mos ta marrim në atë kuptim që, domethënë duhet patjetër të marrim me aktivitete fizike ose të bëjmë ushtrime. Po janë dobishme, mirë po për secilin person ose për secilin nën shtatzan, e cila është, do thotë duhet të zgjidhet programi
programi për to. Sikur që tha Genta, është të thotë, nëse yoga është për një nënë cila kur nuk ka, ushtru, kuptohet që janë ato ushtrimet e lehta dhe unë i tham, ok, mund të konsultohesh me një fizioterapeut ose me dikonin që mirret me fitness dhe i japin këshillat veçanta, sigurisht duke të përcjellur shtazani. Mirë, po nëse sikur Genta që i ka pas domethënë që ka ushtruar gjithmonë, edhe tash kjo sigurisht që e njeh organizmin e vet, edhe kjo është ajo çka është pozitive. Sicila grua shtazane duhet ta ndëgjoj organizmin e vet. Do të thotë, ju që unë tash pa tjetër duhet me ushtruar në 20 minuta dhe tash deri sa të alivanos në vetë dhe për shkak të duhet të caktohet koha se kur duhet kryen ato ushtrime. Po, sigurisht. Po, jo dalë teci 2 orë ose 3 orë pa pushim ose bashkëshortu është. Normalisht besoj që duhet dihen edhe kushtet atmosferike të cilat janë, se i nxehti për shembull nuk është një kusht ose një kohë që duhet patjetër një natë. Para 2 ditë e pata një paciente dhe bashkëshorti i saj, po më pyeta doktorisha, "Do më dalë mbiesh, ka bën me mua grun shtazon, tash ka is përpara tha ju." Thash ju. Mbi 2000 metra, do më thonë, bjesh nuk mundesh, më të me ngarkun një shtazone për shumë. Do të për si cilin grua, duhet të përshtaten kushtet asisoj, se që ajo do të mos të ngarkon organizmin e vetë me aktivitete fizike. Po, cilat janë përfitimet kryesore të ushtrimeve? Gjatë shtazanis, për shkak se kur që shëtseka dhe ma herë, do më thonë, vjen deri të ndryshimi i organeve. Do të thotë, të gjitha muskujt janë matë ngarkumë. Edhe sidomos me na të gjitha ato që kemi lindë dina për shkak ose me sa më shumë që jemi shtazona, sa më gjatë që kemi shtazënin, do thot organizmi për shkak peshës, domethënë edhe muskujt e pelvikun janë sicin herë më të ngarkum. Pse pe preferojmë perëndim çdo shtazone si preferohen të bëjnë ushtrimet për forcimin e muskujve të pelvikut, për çfarë arsye? Pse pas lindjeve edhe gjatë shtazënisë mund të vjen deri te dopsimi këtyre muskujve, ashtu që një shtazon pas lindjes mund të ketë probleme, që të vjen deri te një, na i thon gjumë mjekësore descensus ose si thonë te na për shembull rramje e fshisjes urinare, poshtë ose rramje pjesëve gjinitale për shembull, ashtu që ato i pengojnë gjatë aktiviteteve normale ose për shembull deri mos mundësia e mbajtjes të urinit, domethënë një mos kontrollim urinit për shkak të dopsimeve të muskujve, domethënë gjatë shtazanisë dhe gjatë lindjes. Po ndihmojnë ushtrimet fizike, fitnessin këtë rast për që të bëhet lindja më e shpejtë, ndoshta edhe më e lehtë. Po, është e vërtetë, por çka se muskujt të cilat kanë funksionin në procesin e lindjes janë më aktiv, domethënë janë më të fortë më asaj. Edhe sigurisht që këta edhe gratë të cilat kanë ushtruar gjatë shtazanisë e kanë procesin e lindjes më të lehtë në atë aspektin fizik, do të kanë forcë të masisoj më shumë, e para, e dyta, përgatitja psiqike është shumë më e mirë, do të se ato përballojnë, do të thonë, shumë më lehtë përballojnë atë nivelin e dhimbjeve gjatë procesit të lindjes, edhe e treta është do të thotë që procesi i lindjes edhe nuk kanë nevojë për shkakun për medikamente që jepen kundra dhimbjeve, domethënë punime shkencore kanë treguar që gratë të cilat kanë ushtruar domethënë kanë nevojë më pak për medikamente gjatë procesit të lindjes krahasim me ato për shkakun që nuk kanë ushtruar. Do të thotë aktivitetet fizike, jo vetëm fitnessi, thash edhe pak më herët, duhet i dallojmë dy gjëra. Njëna janë aktivitetet fizike dhe fitnessi edhe ushtrimet e muskujve, për shkakun gjatë shtazanisë, e dyta janë ushtrimet e posaçme, cilat janë dedikume për muskujt e pelvikut, do thot për këtë procesin që çata muskuj gjatë procesit lindjet të zgjerohen aq sa duhen pa lëndime të mëdha edhe të prap pas procesit pas lindjes të rikthehen në pat në gjendje se sikur që kanë qenë më parë. Edhe do të ndërlidhesha këtu pikërisht. Unë për vete kom apliku, dhe më thonë edhe yoga, edhe ushtrime, edhe gjana tjera, po prapë se prapë kam qene detyruar që, edhe pse shtazania ime ka zgjatë deri njavën e 42, jam detyruar që bebin tim ta lindi me operacion. Sigurisht. Se nuk e di, a ndryshon barët prej organizmit? Barët prej organizmit, sigurisht. Do të thotë, pse bjen deri të mos hapja qafa smite gjatë procesit lindjes, ose pse bjen deri të lindja me një prerje cezariane? Janë arsye të ndryshme. Nuk mund të themi, për shkak që vetëm ushtrimet është edhe sigur 100% që ka me pas një proces lindjes normal. Kjo nuk mund të themi asisoj. Mi po, kur vjen deri procesi lindjes, është ma i lejtë, për që ato që a i visitum deri tani.
te ju ka mujtë mendoj për shumë që ndoshta thmiju nuk e ka gjithë rrugën e vetë ashtu si që u shkon dashtë. Tot e ka pas një pozitë kokës ndoshta ma ndryshe, ose ka për kordonin lidhën për shumë për qafë ose për trup, dhe ashtu që ndoshta aty nuk mundi me thonë se une ku më shtru dhe tashti për këta nësye, ndoshta edhe duhet me linë normal, sigurisht që jo. Që Geta i ka tre fëmijë, cila është rruaja jo të në shtrimet? Edhe une dhe me thonë kam pas me prerje cezariane, dhe me thonë nuk ka qenë pjesë e e studimeve, edhe unë s'kam hyja aty që të ndihman, po e kam vrejt një sen që pas lindjeve, do me thonë, unë me njëherë kam mujtë më ngritin në kam, edhe pse mjekët ma bëshën, ka dalë ullu, se alo, nuk kanë kalu urët që ti duesh, do me thonë, unë me njëherë jam ngritin në kam, e kam marë bebën edhe mas dy ditë jam liru prej spitalit. Do me thonë, aty kam pa vetën që jam ma ndryshe se nana tjera, edhe pas ta je pregadit në me kondicion, me gjitha për beben, sepse ajo dje që do një përkushtim, dhe natën që ndrësh me të ditën, do me thonë ti je e pregadit në me kondicion që ta rrisësh fëmin pa probleme, jo me qenë ashtu e lodhën e o, dika për qëmë, o s'mo kam fuqi, do të në tonë konë ti aktive, edhe sepse je pregadit gjatë non muajve që më s'me qenë në stop sigurisht, edhe procesi edhe prerja cizariane do tëtë kur ka aktivitete fizike, kur është organizmi i pregaditun, dhe më thonë, si tha dhe vetë kondicioni, kur është prezent, atë sigurisht që dhe më thonë përbaluat edhe malet. A keni ndojnë program të veçantë për shtatë zëna, nga fillimi shtatë zënis, dheri në fund, për gjitha ta që janë të interesun, për shumë të vinë të kju, e të ushtrojnë? Pa titër që i kushtona shumë pjesës shpines, sepse kritë prej barku, dhe me thonë kritë shkojnë edhe e mbajnë pjesën e shpines shtrembër dhe nuk shofë që mandi dhe pas lindjes kam probleme. Kështu që pa tjetër që është programi i veçantë për gjitha nana që ta zonën. A ka shumë interesim nana cilat vinë edhe i bujnë këtu ushtrime për shkak se disa prej tyne edhe hezitojnë, friksojnë se ndështë ta mojnë me rëziku edhe gjendin e bebës? Jo, të them të drejten, Nora ka qenë që ushtu me mu. Nora e kam bajt nën muj dhe me thonë aktivitetin e fitnessi dhe me thonë edhe një është do që ditëshën, bële pa qitë një fotografi dhe portalet e patën qitë edhe komentet patën fillu jo të mira, sepse alo nuk jemi vedisu që duhet të bëjmë aktivitetin fizik, po është presoj që do të vedisuam edhe gjitha nana të bëjmë, mas pari për veti, pas taj për fëmin edhe për gjithë shoqërin. Po, këtu dhe me thonë, ende paragjykohen këto gra shtatë zana që bëjnë ushtrime, sepse mendohet që mendojnë vesh për veti për vijat e tyre trupore dhe që i bëjnë në dëmë. Dhe nana është fëmijë. Qila do t'ishte periudha që ju do të rekomandonit një nënë që pas lindjes të meret me ushtrime? Nëse aja nuk ka pas probleme, atëherë mundet mas 3 muje të fillon me ushtrimet të leta. Pas taj, do me thonë, nëse ka trajneri në afer, trajneri e shëfë se sa mundet ajo të zhvillaj me intenzitet me të vështirë. Sigurisht edhe në vishë e përkrahi se në realitet 6-8 javë i duhet muskujve që të rikthehen atë gjendjen jo normale, mi po të përfundon procesi i lindjes. E pas atyne, dhe më thonë, mundet të bëhen aktivitete e leta fizike, dhe më thonë, sigurisht që pas 3 muajve, dhe më thonë, mundet me të vërtet, edhe ka ona mjekësore, edhe ka ona gjinekologike, dhe më thonë, mundet të ja fillojnë aktivitetet ma meni sasimat. Po këndës ndalon nga mënyra e lindjes, dhe më thonë, normale apo me prirë? Po, edhe ajo po 3 muajt, dhe më thonë, janë. Mas 6 javë, 8 javë, dhe të të gjitha plagat të mas isoj, dhe më thonë, janë të shërume. Po sigurisht, a i miti 48 verat, në të ndrashtë. A i bën shumë dëmë. Po më interesonë cjerë se unë tash mas lindjes kom shumë pytje ndështane. Dhe dhe të kem sa ma shumë informacion. A preferohet që një nënë pas lindjes, dhe më thonë pëthoni mas 3 muive, tamë në pas në kone, se kanë kalio dhe 3 muive pak ma shumë, po duhet me fillu. A duhet që gjatë gjithë javës të ushtroj, apo qështë është koha, është e limitume? Duhet me ditë edhe gjatë procesit shtatë zanis edhe mas shtatë zanis, ti personi një që ke qenë edhe ma heret. Në më thonë, nëse ti mundesh me bo gjithë ditë pse jo, nëse s'ki koha dhe s'ki mundësi, atër 3 herë një aftë mjaftojnë. 3 herë një aftë. Cilat ushtrime mund me bo në shpi, pa pas nevoj me shku në palestër?
Atëherë në shtëpi e di që shumë vështirë munden me bo si... Për shtatë zëra një herë. Në më të qonë me bo ushtrimet e shenë një pluhun që atë është ka në leshi. Dhe të një pas puna ushtrimeve, po. Pa e kështë problem, se do në vetë i kam shpe gjitha, po asë një herë nuk i bëjnë shpe. Kur të nisëm për me bo veprimin e ushtrimeve, më shkojnë pa listër apo dalë natyrë edhe ta man koncentrona për atë. Pështë më sarojmë se dhe largimi i plunave është një loj aktiviteti, apo jo? I lisë. Dhe shumë lehtë. Është e lehtë. Shumica e nona nuk e kanë këtë mundësi, domethënë me lëm fushën me dikën, sepse ndoshta jetojmë vetëm edhe duhet me vuat ushtrime pak në kushte shkollore. Megjithëse perëndim është pak më ndryshe. Perëndim domethënë bante ju e dini që unë kam punuar atje dhe bën aktivitete asaj që domethënë edhe fushnjët i angazhojnë. Sigurisht domethënë ose kanë dikonin që i mbikëqyr për shkak të fushnjës ose domethënë i planifikojnë asaj ushtrime saqë edhe fushnjën do të thotë e kin dorë dhe i bën disa ushtrime për shkak domethënë ku e çet domethënë edhe fushnja edhe bibi i ka atë knatësinë vetë se është në prezencën e nonës, është në duart e nonës, ndërsa nonën tjetër do të thonë i bën ato ushtrime të cilat janë të mira. Po, ka edhe ky grup do të thonë edhe në Kosovë më u promovu, mami i fëmijë është një prej atyre që së bashku me fëmijët mundohen që me i bë ushtrime të ndryshme, verës natyrë, ndërsa timin në palestra të mbyllura pasi që mundësitë të tilla. Mirë, po ajo që nuk bëmi përjashtu janë disa ushtrime të cilat ndihmojnë procesin e lindjes, do të thonë ato ipën edhe këshillohen nga mamit në QKUK, do të thonë këshillimori është atë për të gjitha gratë që janë në ginekologji ato të shtrirë dhe presin të ju vijë procesi, do të thonë ditët kur duhet lindjen ato kanë mundësi që përmes topit, përmes disa ushtrimeve që i praktikojnë ato, do të thonë t'ju alecojnë procesin e lindjes dhe t'ju alecojnë dhimbje, kështu që i shohim në storje. Kondicioni mirë fizik është një ndër kushtet kryesore që shtatzania të kalojë lehtë dhe pa komplikime. E kjo mund të arrihet përmes palestrës, shëtitjeve në ajër të pastërt dhe notit. Për të gjitha ato shtatzëna që ende ndjejnë frikë ose kanë informata të pakta rreth aktiviteteve fizike gjatë muajve të pritjes së fëmijës, klinika e ginekologjisë ofron këshilla të ndryshme dhe të dobishme në lidhje me menaxhimin e procesit të lindjes dhe pasaj. Ligjëratat grave të ushtrime në klinikën tonë i marrim dy herë në javë, çdo të martë edhe çdo të ajte. Koha nuk është shumë fikse e caktuar, mëse mbahet kur kryen punët me pacientën. Pacientët e dedikum me çështë thirrën për ligjërat. Po, dy herë në javë marrim mbi 2 vjet. Dikun mujt rreth 100 gram marrin këshillime për bashkëpunime në lindje, për metodat lehtësuese në lindje edhe për këshillime mbi të ushqyerit me qi. Pjesëmarrësit po del të tregojnë interesim të mjaftueshëm për këto këshilla. Kapa penagrore që në milionat, që do të katër datë janë që vizat që e kanë qënë. Gratë fillimisht hezitojnë se nuk kanë shumë informacione për këtë qendër që po funksionan tashë sa ku në klinikën tonë, po momentin kur vini edhe ndëgjojnë ligjëratat pregatitore për lindje edhe këshillime mbi të ushqyerit me qi, ato do njerë zakonisht kënosme, shifet interesimit tyre, e mandej me pyetje, me interakcion. Teknikat e ndryshme për një lindje sa më të lehtë, i ofroj me shumë përkushtim stafi kësaj klinike. Do me dhe ngruja gjatë kontrakcioneve kur i ka, atëhere e këshilojmë që si mi përdo teknikat cilat i ndimojnë gjatë procesit lindjes. Ato teknika janë teknika e frymarjes e para. Gruja merr frymë me hund edhe e liron me gojë, që edhe bebës t'i dërgon oksigjenin. Vjeshtë në parashtatarisë shumë a shpejtë. Përdor teknikën e levis shmëris. Hajde Saranda, përdori pak që shtë mësova ma herët, këtë pozitër i hapa ku. Ajde, bon. Edhe masaj në shpinë, ose fundin shpinës të shini. Frymarjen Saranda e përdor. Merr me hund, e liron me gojë. Merr me hund, e liron me gojë. Ndërkohë, gruaja duhet me pi ujë sa më shumë. Që këtë urinë më të shpesh edhe beba të merr pozitën e duon që të bjen kanalin e vet. Por shpesh
kanë top në përdoma. Për cilja këtyre teknikave, që për vecet të dobeshme janë edhe argëtuse, grave mund të aletsojnë punën në momentet e kontraksioneve. Përveç kësaj, është edhe ushtrimi me top, cilën gruja ullet në top edhe i praktikon ushtrimet cilat i preferojmë të gratë cilat kanë kontraksione zakonisht, ose dhimbjet, si shpërdorët në popull. Doktoresh, cilat aktivitete ose sporte nuk preferohen gjatë kohës së shtatzanisë? Cilat do t'i kishe veçu? Po, sporte do të që i rizikojnë, sukur që shesekum edhe maherës, që i rizikojnë shëndetin e nënës edhe shëndetin e foshnjës. Për shamë sportet, që është për shamë tash është basketboli, është handboli, për shamë është fuzboli, për shamë, dhe më thonë në bodybuildingu që është sport karate, që për të divën e boksi, të të gjana tjera, do të të ku ka kontakte me trup, edhe kun do të të gjatë kontaktit me trup mund të rizikohet nana ose të lendohet, ose të rëzohet, ose të më thonë, ato e më të vërtetë, më thonë, jo. Nga se me biciklet? Po, banë. Ban, përëndim edhe përferuhet shumë, nëse për pare e marrë me to. Nëse dhe më thonë, tashti suku që shë përmeni kinte pak ma herë, dhe më thonë, nëse në kurs jam marrë me bicikletin, të më një famnjurë, atëherë tani është pak vështirë. Mirë po. Për gjitha këtyneve, yoga është, dhe më thonë, rëndë pare, cila është që përferuhet, e dyta është shëtitjet, do të thamë edhe pak ma herë, do të që jo shëtitje me 2 orës e diçka, po nëse une nuk jam marrë me për pare me aktivitete fizike 20 minuta me dalë, suku që më thonë, po sa me shëtit, atë sa të lejon të organizit, mi po 20 minuta më të vërtet adin edhe në varsish prej kohës, sukur që shë e diskutu me dhe pak ma herë në varsish prej kohës, atë nëse është temperaturë 40 gradë, të isë mundësh me dalë 2 orë me shetin në koptohës, e rezikohet edhe shëndetit të alivenosës edhe shëndetit bebit. Notimi, e cekum edhe pak ma herët, nëse unë kur nuk jam marrë me natë, ose jam marrë me natë, me mje po jo, atëherë, 5-10 minuta, për shamo me një pauzë, me gjithë edhe aty duhet të jetë temperatura adekvate e ujtë, nuk mundë është ashtë për shamo me notu dikon kohë, nuk është temperaturë, zakonisht preferohet 25 gradë, për shamo me qenë temperatura ujtë për me mujtë, se edhe noti nuk e ngarkon organizmin atë shumë, po punonën tjetër i aktivizon shumë muskuj. Edhe sigurisht që muskët do të të janë edhe për kondicion të mirë, po janë edhe për procesin e lindjes, dhe më thonë mirë. Edhe nuk rezikohet shtazania, dhe më thonë si shtazania. Përgjësi që të gjana për shumë, që ka mundë e mimi banë. Po, dherë tash folëm se që shë ndihmoj nanës shtatë zanë, dhe me thënë ushtrimet. Po, cilat janë përparsi që ka keni vrejt ju tek fmit, pasi që kanë lindë? Ke vrejt arë vrejshti diçka të vajza? Po, besoj unë personalisht, bebi em është shumë aktive, të në kohën është shumë e levizshme, edhe ka njëherë, kër e qenë kontrol të doktoresha, e pysë për peshen e bebet, adin se tash sa ma shumë që porritet, nuk është që pështon edhe shumë pesh, sigur se në fillim. A jem thët, jo, muzu me rako se është krejt në regull, po, a peshe bebi sa është aktive, dhe nuk mund është ti tash, me thonë, jo, bebi shto ma shumë peshë, se diqka t'il. Po, besoj që po, te kom personalisht ka ndiku shumë, qoftë jogat ose aktiviteti fizik, gjithë shka ka ndiku për të mirë, që edhe bebi jam është shumë aktiv. Nëse të arbresha, vajza e saj është shumë aktive, të geta, me gjithë ato ushtrime. Kur shkajnë shpejt, e me thonë ato, veç vazhdojnë të i bojt gjitha ushtrimet, me më tregu që edhe na probojmë gjithë shka, s'pëndale. Te pjesa e fitnessit, dhe me thonë ku unë nuk e praktikoj për sepse lëndohen apo kemi probleme pastaj, është të shkëputje, dhe me thonë që u cek volejbolli, basketbolli, këto, edhe këto janë jump squat, apo janë disa teknikat e cilat nuk lejon me i ekzekutu në fitness. Dhe me thonë, gjitha ato me shkëputje nuk lejon me ekzekutu. A keni raste ju kur vetë mundëri me i këshilu shtatë zanat, qësh me i bo shtrimit apo gjithë se si njëherë kërkoni këshilën e ginekologët tyre? Po ka raste që dhe me thonë ato ndijen mirë edhe kanë ushtru për para edhe nëse nuk e kanë dhe me thonë po do një takim të afert me mjekun, atëherë mundet, mirë po, ma mirë, une e manë ma mirë parasysh kura jo ka të drejten prej mjekut, sepse është me sigur për mu.
Pastaj filloj gradualisht edhe e njaf, dhe me thonë, se si, sa ka mundësi ajo të zhvillon gjatë nën muajve procesi. Nuk e di edhe nëse e përmendem, kur folim tek femrat shtatë zona, dhe me thonë që planifikojnë fakt mbesin shtatë zona, edhe nuk janë marrë me ndonjë aktivitet fizik. Cila do të ishte ajo periudha kohore që ato do të mund të fillonin fillimisht të merren me ndonjë aktivitet? Po. Mu përgati që më ndihë. Gjithmonë, prej kalimi, prej ati momenti të më thonë si personi rritu me një famyre aktivitetit fizike në gjithmonë të bishme. Jo vetëm për përgatitje për një shtazani, po është për përgatitje kondicioni, është përgatitje organizmi, si organizum. Pa në varsi shtazana, për shumë nga po du me mbi shtazana, jo. Mirë po për kondicionin tanë, për me mujtë me përbalu, dhe të për me funkcionu, gjithë organizmi, ma mirë, është qëtë mirë me aktivitetit fizike. Jo, me mendu që unë jam shtazan të ashtë edhe. Unë kam të kohë dhe shumë vajza që kam problem me mbi shtazane edhe shëfë që janë mbi peshë. Sigurisht. Edhe unë i mas pari këshillaj, thëmë, ti jetu mendu të në kohën për me mbi shtazane dhe ti përin pasiv. Sigurisht. Po pëse mes me pas ato levizjet pleta, për shambull? Jo, vetëm levizjet pleta, po, dhe më thonë, njona prej asyjeve, pëse një femë nuk mundet me mishë të zanosh mbi pesha? Jo si mbi pesh, po përshka këtë regullimeve hormonale që i paracitën të një mbi pesh, do të ato dhe funkcioni i vezoreve ose ovulimi nuk është njërë adekvate dhe për këtë arsye ato nuk mundet me mishë të zanosh. Dhe sa ato ma thënë mu, mjeku në ka thonë që zbanu në me du të me najtë vetëm. Nuk është të shtatë zanive të rezikuara? Ajo po se pa, ajo është këti qka tjetër. Në atështë jemi të folë dhe më thonë për mbi peshën, nëse nuk mundet mjeku nuk e thotë, nuk e lejon me marë me aktiviteti fizike ose me ushtrime, nëse dhe më thonë ka probleme tjera. Nëse një për shembol, të ashtë i përshkona pak në ekstremizm, nëse një femen, ndoshta edhe unë shpak mbi peshë, mirë po prapë se prapë e ka një probleme zemër, e ka një tension shumë të naltë, ose ka probleme tjera, atë në e thonë, po më marë me aktiviteti fizike, po në atë shkallën, ku du me thonë, atë sasa nuk rizikohet qëndeti. Amo jo, edhe të shtatë zonët, po më marë me aktivitete fizike nësë në gjishkan rejko, su ku që që të agenta do të të kërkon mendimin e gjinekologët. Sikur një shtatë zonët me pas një ndryshtim placentës, ose sikur me pas binjak, për shumë, ato janë matë rizikume, nëse ka smundin e sheqerit, nëse ka pas një tromboz, për shumë, nëse ka atensionin e nalt, ose diqka, ose nëse ka pas një infekcion. Edhe mas një infekcioni, do me thonë, nëse ka qenë infekcioni asisoj, sa që ka pas nevoj me marë një terapi me antibiotik, edhe në atë kona i thonë, ka ona gjinekologike, ka ona shëndetësore, që në këtë kodë më thonë, mësë më marë me aktivitete fizike, përshka këtë ndryshimit organizmit. Mi po në rast e tjera, dhe më thonë. Po, e ata që presin binjak nuk kanë, dojnë e dalim. Jo, edhe ato janë më të rizikume. Përshka janë më të rizikume, se mund të vjetë dherit e kontrakcionit e parakoshme, edhe mund të vjetë dherit e hapja qafës se mitres parakoshme, dhe dhe më thonë edhe të një lindjet e parakoshme. Dhe të të ato duhet me qenë pak më të kujdeshme. Janë ushtrimet, në apë visi du më dhe pak më heret, ushtrimet e veçante, si cilat janë për pregatitin e muskëve të pelvikut, edhe ndërsa anën tjetër du më thonë, është disa ushtrime në fitness ose ku do kohë, për shumë, që janë për pregatitit e muskëve ose pregatitit e organizmit. Po, të rikëthimi i formës trupore, ushtrimet janë shumë të rëndësishme. Për shumë, është rasti i em që one pas 2 viteve të mora titullin kampionet, e me thonë 2 vite më deshtë të rikëthehem edhe po më në jo 2 vite, po ma pak se 2 vite që unë të kem trupin me linja që t'ja dalë në Evropë. Pas taj është rastit e Nora, cila pas 2-3 muje vetëm e lansoj videoklipin e parë. Po, për gjithë që të është fjala për këngëtaren, me thonë Nora i Strefin. Po, për Nora i Strefin, dhe me thonë janë 2 raste nëse ti më banë trupin në mujtetë për kujdesi, atër pas lindjes shumë e kima letë. Nuk bjenë në fazën depresionit, sepse ato janë shumë problem pas lindjes, nëse ti si e knaqënë me trupin tënë, atër edhe me ndonë që fëmija i ka fajet, pas taj se kam taku shumë nana që qëre, kjo mu ma ka po që unë e kom fitu, adin kitë pesh. Thënë, ajo është fajet e te, jo të dikush tjetër. Po, a vresh ke pas kujdes me ushqimet për që pjesën e formave trupore? Po, sa ko mujtë, po në fakt i kom kushtu shumë rëndësi. Letemi ato 3 mujtë e fillimit ka qenë një shtrigullim komplet i organizmet. Mundi me këto tashmo, dhe më thonë, kërdo që ka përjetu një shtatë zani e dinë se qëfar janë. Po, mandej, po, pas mujtë tretë, kom vazhdu me pas kujdes. Zakonisht pemë dhe perime. Konsumimi ujtë ka qenë një diçka që e domozoshme dhe pa tjetër e kom konsumu mjaftë shumë.
E, kushto. Tash pas lindjes, ka qenë i lehtë rikthimi i formave? Se asnjëherë kënaqshme. Le të themi tash se nuk është diçka tamam e kënaqshme, po mirë, nuk është edhe keq. Po besoj që gjithaj aktivitet gjatë shtatzanis kanë diku që mu rikthy. Jo, edhe shumë shpejt, po ndoshta trajnera do të mund të më tregojnë. Mirë. Ta ja pa në notën në erë që lirë ishe. Shumë mirë. Po, Agnes, që ka thëtë interneti? Që falëbon s'pe tregoj për pojnë, ta me kom të kom tregu edhe më herë. Jo, Edone, vishë desha mund të litë të kë ecja që une kom apiku shumë, edhe ndoshta ka qenë që une zakonisht jam aktive edhe nuk e duroj mbi peshën, 2 ose 3 kg ishtu ma shumë, mund më ka psikletë. Kështu që gjatë shtatzanis, vetëm kur ecja, mund do ke vetja që nuk po peshoj heqë, kështu që e pëlqesha dhe undisha mirë edhe për veti. Edhe i shfrytojsh atë e kom kalu mujtë e vundit shtatzanis gjatë verës, që shorë korikusht, kështu që në mëngjes herët, në 5 gjysë në gërmi kom qenë qdo dit edhe në mbrëmje. Vetëm ecje? Vetëm ecje, se ushtrime tjera nuk kom buas ma herët, nuk kom guxu me hy këtëne lugave të mirë, po ecjen e kom apliku shumë edhe më kanë ndihmu tepër, edhe si që përgani edhe Geta, edhe mbas procesit të lindjes, unë të nesër me një mqu, edhe sigurisht se donë me prerje cezarioane kom lindë, sigurisht që dimë të kanë qenë dvarës, mirë po trupi ka qenë që shë kom pas më parë edhe kom pas energji më marë me beben. Po, për gjithë këtë që falimderi tash, për këto ushtrimet që preferohen gjatë shtatzanis, për ato vajza po gra cilat kanë shumë vullnete dhe mujnë mi bon shpe, që duhet me i admiru, atëre i shumë në disa shampoj. Trup i shëndosh, fëmi i shëndosh. Kjo është një fjali që ju duhet të mbani në mend gjatë gjithë muajve të shtatzanis. Fillon nga dalë dhe me mendje. Fillestarë duhet të nisin të ushtrojnë 15 deri në 20 minuta gjatë ditës, 30 në javë dhe mundësisht me një ditë pushim mes ditëve të ushtrimeve. Mos të deproni deri sa të merë një ndezje apo deri të lodheni së tepërmi. Nëse jeni shtatzën dhe fillestari në aktivitetin fizik, nesni me ecjen. Ky aktivitet merr të gjitha trofet për gra që presin të lindin, pasi që në radhë të parë është i sigurt, i lehtë dhe përmirëson gjendjen kardiovaskulare. Shkurt është mënyra më e mirë që të filloni nëse nuk jeni ushtruar më parë. Noti është një formë shumë e mirë e ushtrimit, për shkak se vën në përdorim të gjithë trupin tënd dhe vën shumë pak tendosje në nyje. Një bonus shtesë keni nga uji i cili e mban peshën tuaj, kështu duke u bërë të ndiheni të pa peshë, edhe pse barku juaj rritet ditë për ditë më shumë. Aktivitetet e tjera si shtrirja janë ushtrime shumë të mira, sepse i bëjnë muskujt më elastik dhe më të ngrohtë, gjë që është mirë veçanërisht kur jeni shtatzën. E ushtrimet yoga për shtatzënat janë kombinimi i ushtrimeve për forcimin e trupit. Në këtë mënyrë, rritet fuqia dhe qëndrueshmëria, prandaj kjo është një ushtrim i përkryer i cili ju përgatit për nevoja fizike, emocionale dhe mentale të shtatzanis dhe pas lindjes. Pozitat gjatë ushtrimeve janë të modifikuara për të gjitha fazat e shtatzanis, prandaj mund të praktikoni gjatë 9 muajve. Falemderi që janë të përshëshroni me Klan Kosovën dhe emisionin Familia Ime. Jemi duke folur rreth temës së ushtrimeve gjatë shtatzanis. Sa janë të preferushme, cilat ushtrime duhet të bëhen, kohë gjatë atyre dhe shumë qka tjetër. Geta, po më intereson me ditë akuzohet gjatë shtatzanis me u bo edhe ushtrime që parandalojnë shtimin e peshës, me qenë se më duke që gjatë shtatzanis nuk guxojnë pesha ashtua nuk zonë të kaloj 10-12 kg. Mirë është të në e të ulirë për shamon në pasin të përdo në vëzim. Dhe më thonë deri 15 kg mas shumë ti. Se
kur të është një mbipesh në gjatë shtazanis, ajo është edhe shumë avështirë të rikthejt organizmin në gjendjen, për para se kuj që shka qenë, për shama, të shparin do shta edhe pa lidi me thonë, po dhe me thonë, une, kur e kom linë vajzën, i kom pas 62 kg. Mm-hmm. Nëse une ja fillo me 62 kg, për shama, një shtazanit, dhe me thonë edhe i shtoj edhe 20 kg tjerë, pa. Shumë avështirë kam me rikthy organizmin në gjendje se kuj që shka qenë ma për para. Një mbi pesh e rezikon shtazanin, mundet me reziku procesin e lindjes, mundet me më shfaqë një tension i largë shtazanis, edhe mundet më shfaqë edhe së mundje shëqerit. Mm-hmm. Dhe më thonë ushtrimet janë gjithsesi, dosën dhe mos doshme për më smishtu. Po, gjatë shtazanis, a gudzon, një shtazanin me bo ushtrimet për më dopsu? Jo, aty dhe me thonë lu në rol edhe ushqimi, sepse nuk duhet me hongër ushqimin sa për dy persona apo tre, e hanë ushqimin e njëjtë që ki hongër gjithmonë, vetëm normal duhet me qenë pak maj pasër me vitamina e minerale. Mirë po, nëse ti dhe me thonë e konsumon ushqimin edhe bën një aktivitet, pasaj ti nuk mund është me shtu atë mbi peshen dherin fund. Unë e kam rastin kur unë isha me vajzën e parë edhe gruja vllau tem një të në ku. Aja i pa të shtu dikon 30 kila, unë i pa të shtu 15 të rinë fond. Edhe vllau jema bëke ti kime bo bebe 1 kil. Edhen, e kështë se unë nuk u vrejsha, ajo e ka bo bebe në 2700, unë e 3300. Në me thanë, ma shru i kërë. Nuk do të thotë për shumë pëse unë e jam shtazën me hongër me për dy persona. Edhe nuk është e do mësë ndoshë në gjithë mund, ndoshta bindja të gratë e tonat e shtazënët, që thotë nëse unë e tashti ha ma shumë bukë, më thonë edhe baby është. Po, është a ideja që duhet hamë për dy persona. Jo, në me një jo. Mësë hanë i për dy persona, me një frymë për dy persona. Kjo do më thonë me një jo, edhe dyta, normal që duhet të shtohet pesha gjatë shtazanis, po nuk është shtimi i peshës një shtazanë, dhe më thonë, të njëjtë në kohë edhe shtimi i peshës bebit. Mm-hmm. Jo, po beba shton peshë, më varësisht për asone se çka marrone, nëse une marë vitamina mjaft, nëse une marë minerale mjaft, nëse une pilanqe mjaft, dhe më thonë, bebi ushqehet me gjana që janë të shëndosha. Nëse une marë ndyrë tepërt, për shamë, na, për shdo ditë me hangë, ka një pite ose ka një pite, atë dhe më thonë, une shtoj këni në peshë mi, po bebi, bebi, dhe më thonë, nuk e merë, bebi e merë atë që ka i duhet për zhvillimin e vetë. Dhe më thonë, bebi, edhe na, dhe ku me ti se sa ndyrë me marë, bebi ku me marë vetëm atë që ka i duhet për zhvillimin e vetë. Kjo më varet për funksionit placentës, kjo më varet se kush është e cekëm, domethënë, prej ushqimit cilit na e marrim, domethënë, përkundrazi, më shumë vitamine edhe perime edhe lanç edhe ujë, se sa për shkakun gjëra tjera që na me shtu 30 kg rast shumë konkrete që po janë. Po, unave se veç e rronojnë shëndetin, unë e di edhe prej vetes nëse në herë se sigurisht ka shtat zonë lakmojnë, është me të ma shumë temi, po të thonë me provu, mi po unë kom pas shumë probleme, kom pas shumë tartin në momentin që kom hanë ngërbrum në kështu që i falem dhe rona të tartinës që s'kom shtu shumë, që s'kom shtu shumë. E djallin e kom lejnë 3800, e i kom shtu 16 kg, kështu që s'ka rëndësi. Po, alvesh, shka qenë përvoja jo të me feshën? 15 kg dikon kom shtu, edhe po mendoj në varet shumë se çka konsumon. Vitamina e këto se bebi më ka lind dikon 4-7. Edhe po mendoj që po ja u kaloj. Po mendoj që kjo ka ndiku shumë, edhe tash domethënë në peshën e bebit kur ka lind. Kujdesin që ti ke tregu gjatë shatanis. Po. Doktoresh edhe diçka tjetër, ushtrimet e Kegelit, sa janë të preferushme gjatë shatanis? Nëse o shatanis e pa komplikume, preferohen. Dhe më thënë po, si dhe mos preferohen, dhe më thënë, përëndim edhe jashtë shatanis. Janë, dhe më thënë, ushtrimet veçanta që duhet të uzohen se si duhet të bëhen, se jo gjdo Kegel, dhe më thënë, mund të përdoret, edhe jo gjdo, më thënë, gjdo form, për shamë, aty në duhet të përdoret, për shamë, po po duhet të konsultohet ose me një ginekologun ose me personat i cili mirët me këto ushtrimet. Mirë po janë shumë dobishme. Pse na cekum edhe pak më herët, do thotë për aktivitetet ose për ushtrimet e muskujve të pelvikut, cilat janë më të të rëndësishme tema si sojpa dhe cilat janë më të ngarkume, edhe gjatë shtazanisë, edhe gjatë procesit lindjes, domethënë, për më së mëardhë deri te komplikime të tjera, mos mbajtja e urinës ose për shkak të problemet me destinzus e tjera të tjera, domethënë, ndër to ato janë edhe ushtrimet me Kegel janë, po. Që janë shumë preferueshme për rendim, te na nuk e di se sa janë të njoftuar gratë të tona po, për shkak të interneti, ama janë më vërtet shumë të mirë se me siguri që pastaj ka një kohë caktuar se kur do duhet të aplikosh këto ushtrime apo pas lindjes. Të tjo pas lindjes, do të kur muskujt janë të rikthy, sa do pak në atë gjendje normale, do të atë preferohen edhe të ushtrimet. E gjatë shtazanis? Ma jo. Nuk preferohen? Ma jo.
Nëse po thamë, preferohen mirë, po ju gjdo, ju e kini ledzu, donat e sigurisht që i paske ledzu, do më thonë që i kanë ato si cilja ka atë peshin e vete, do më thonë duhet e fillot me një pesh shumë të letë dhe gjeshtë e zanis për mi ushtru, po në nëzimin e personave profesional, do më thonë në nëzimin se ato ushtruhen e muskujt e vaginis me një përmënyre cilat e majnë, do më thonë edhe cilat ushtruhen edhe shtrëngon, su kur bicepsi, kur ti më thonë për shumë gjinta që është në atë aspekt ushtruhen edhe muskujt e pelvikut, do të për këtë arsye, do më thonë, ndoshta është më mirë që të këshillohet me personat profesional se sa me marë, do të tonë e pëblit i qka dhe po shtrona, po marë e kompanjën e kumblizu në internet dhe pështër të gjëna jo. E pas lindjes është i qka tjetër. Si tani pas lindjes, do më thonë, nuk i kam shtatë zone, nuk i kam bebin cilin muju në me riziku. Pas lindjes, do më thonë, bahan ushtimet edhe mundet edhe si cilja grue, cilja përdor kegrin, ushtrohet, aqë sa ka mundësi, aqë sa organizmi ose sa muskujt e sojna i lejojnë këtë punë. Po, kretë për fund, për gjitha ata që dojnë me ushtru në shpi që nuk kanë kohë, grashtë atë zëna që nuk kanë kohë, ndështë ama artit i geta ose në për fitnesi tjera, cila kishë me qenë këshila se nëse i bojnë vetë në shpi nuk, për internetit mundës me marë informata, po jo saksisht, për shamull, cilat kishën me qenë simptoma që ata duen me ndërprej ushtrimin? Po, për shamull, nëse ato nuk e kanë frymarjen së pari në regullë, e shojnë që, dhe me thëmë, frymarja atyre nuk është mirë, atër, nëse kanë temperaturë, nëse shojnë që kanë dhembje gjokëse, nëse duart janë në lakështi, apo kanë disa simptome, jo të regullë, ka atër, Maramendja, të pamëri, dhe me thonë, trubullt. Traumrat e zemës të shpita, për shama, dhe me thonë, po sigurisht, dhe me thonë, gjitha që to janë ato, që kur du të me thonë, për shama, jo, sigurisht, ki pas përvoj që më përshamë, për shama, me një familjore, për këtonë, jo, për s'ke pa, kja është e fort, që është e shansion e meni, se jo me ardhë diri të ajë gjendje. Pulsi zemës, sigurisht, atin kureshe, për shama, ose një d bebi ose po kam një levizje ose një shtrëngim barkut, dhe më thonë gjitha janë ato simptoma ku du të më thonë edhe të shpia, pa vërësisha aja është genta apo dikon tjetë, dhe më thonë edhe të shpia, kur e vredi shka që nuk është me frimare, me pamje, me maramendje, një ljërësitje, një lodhje, për shama, dhe më thonë janë ato gjana ku du më thonë, okej, ta shtë i punë, su ku që shetë cekëm edhe pak ma heret, jo me do mos do me një famnyre, me mahon e 20 minuta, e kom përcaktu mi ba ushtrimet edhe 20 minuta, ta shtë ju në duhet pak. Asa e duron organizma, asa e duron, duhet me ndëgju organizma, ashtë është. Oke, falim derit shumë që ishit pjesë e misionit familja ime, falim derit Arbresh, kur përdo më rao këthy në punë. Të presim edhe pak, dhe djada i vogël. Mirë, faleminderit shumë, pra për gjithë grashtë të zëna që përna shikojnë, ushtrimet, palestra gjatë shtatë zanis nuk janë të ndaluara, por janë të preferuara. Faleminderit që qëndruat me ne, mirë se takohemi në emisionin tonë të radhës, në 10:50.